Isa Mustafa Ramush Haradinaj njihen si rival të fort politik të cilët shpesh edhe kanë ofenduar njëri tjetrin. Për të premtë në shefi aktuali qeveris Lja Prapa krej këto dhe i doli në mbrojtje ish kryeministrit Haradinaj, i cilë është ndaluar të mërkurën nga autoritetet në Francë në bastë të një fletaresit të Serbis. Aktet e ndalimit të Zotit Haradinaj, por edhe të personaliteteve tjera në Kosovë, i konsiderojmë se jenë aktet palejushme, duke pasur parasysh edhe faktin se Zoti Haradinaj e ka dëshmuar para drejtësisë ndërkombëtare, në dy raste pa fajsinë e tij, dhe po ashtu është përballur edhe me ndalesa të tjera të përkohshme, cilat e kanë konfirmuar se fletarresët serbë nuk kanë asnjë bazë. Pas kësaj Isa Mustafa paralajmëroi Beogradin se Prishtina zyrtare do zbatoj masa reciprociteti nëse Serbia vazhdon me fletarese që kryeministri kosovari quajti armiqësore e politike. Ne në konsultim gjithanshëm me autoritetet brenda dhe jashtë vendit, do të shqyrtoj masat adekuate të veprimit në rast se Serbia duke keqpërdor mekanizmat ndërkombëtar që merren me rënd dhe ligj, do të vazhdoj aplikimin e këtyre akteve të palejushme dhe të pamoralshme. Do nëse u mendua se deklarimi qeveritar për rastin e Ramush Haradinajt ishte edhe arsyeja e vetme pse qeveria bajti mbledhje të premten, kjo nuk doli të jetë kështu. Pas fjalëve të shefit, ekzekutivi vazhdoi me shqyrtimin e disa pikave tjera që ishin në rend të ditës.